Nëruar dëleshikues, përshëndetje, takohemi së bashku në emisionin Studio A, por të flasim për një tjetër tematikë, padyshim edhe me tjerë të ftuar. Faktikisht, gjatë ditës së sotme do flasim për fenomenin e gjakmarrjes, ku kam knatësinë të kem në studio përfaqësues të Fondacionit Jo Gjakmarrjes Po Jetës. Faleminderit që pranuat ftesën e zonja Vasilika Zeka, përfaqësuese e këtij fondacioni. Faleminderit për ftesën, kënaqësi ti ashtu. Do flasim për këtë temë, faktikisht e cila është shumë e gjerë, tepër e njohur për gjithë shoqërinë shqiptare, por ka marrë spunto për shkak të konferencës që është mbajtur në Shkodër për 3 ditë me radhë, pikrisht nga fondacioni juaj, i cili ishte ndoshta edhe qëllimi kryesor i këtij fondacioni, i këtij takimi me shoqërinë civile, OEF, të cilët kanë qenë prezente, por edhe institucionet shtetërore të cilët kanë qenë në këtë takim. Në fakt ka qenë një event 3 ditor, siç e thatë edhe ju, dhe ka pasur një titull shumë domethënës, Pro i dashurisë. Në kuadër të gjithë këtyre eventeve ne kemi organizuar disa aktivitete, të cilat kanë pasur fokus kryesor pikërisht luftën kundër gjakmarrjes dhe luftën tonë për jetën. Një pjesë e këtyre aktiviteteve ka qenë edhe pikërisht forumi akademik që është mbajtur, ku janë ftuar personazhe të ndryshëm nga fusha të ndryshme, të cilët kanë folur për gjakmarrjen në këndvështrimin e tyre, secili në dimensionin e vet. Kështu ka pasur shkrimtar që kanë folur në këndvështrimin e shkrimtarit për gjakmarrjen, ka pasur poet gjithashtu, por në fokus kemi pasur edhe përfaqësues të religjioneve këtu në vendin ton. Ka qenë presidenti Vllazërisë Ungjillore, pastor Ali Kurti, Monsignor Angelo Masafra, secili prej tyre ka folur në lidhje me gjakmarrjen, se si e sheh besimi, se si e sheh Bibla, fjala e Zotit, jetën edhe lufta që duhet të bërë për jetën në fakt, jo kundra saj. Pikrisht, ndoshta është edhe një mesazh domethënës që edhe gjatë kronikave të përgatitura në edicionet informative ka qenë qëllimi lufta ndaj këtij fenomeni. Sa të rëndësishme ndoshta janë këto takime për të përcjellë mesazhe të tilla në mënyrë që e gjithë shoqëria shqiptare të reagojë ndaj këtij fenomeni, i cili për hir të vërtetës është ngulur thellë dhe rrënjët i ka thellë në shoqërinë shqiptare. Është e vërtet rrënjët i ka të thella, edhe unë do ta shifja si e shohin shumë të tjerë si një fenomen i cili nuk është kombëtar as rajonal, por është i ka rënë në vende të ndryshme të botës. Dhe po duket sikur vende të ndryshme kanë luftuar në mënyrat e tyre, kanë ngritur strategjitë e tyre për ta luftuar, ndërsa vendi ynë është mbrapa në këtë pikë dhe është tamam si një mal i lartë i cili kërkon shumë goditje derisa të bjerë në tokë. Ne kemi besimin e mirë që me shumë punë, me shumë aktor, shumë bashkëpunëtor, të gjithë bashkë, ne mund të bëjmë që ky fenomen të mbetet vetëm të kaluarës. Ndërkohë, Shkodra fatmirësisht ka edhe këtë fondacion, i krijuar mos gabojmë vitin 2009, një fondacion i tillë, pikrisht jo gjakmarrjes, po jetës, por cilat kanë qenë ndoshta nisma që është marrë nga fondacioni juaj për të luftuar këtë fenomen. Fondacioni u ideua pikërisht nga pastor Dritan Proj, i cili ishte edhe fokusi kryesor i të gjithë këtyre eventeve që ndodhen. Sepse ju mund ta dëgjoni Proj dashurisë. Ai pastor në momentin që u largua nga jeta, kishte në çantën e tij një letër ku kishte shkruar disa gjëra në lidhje me gjakmarrjen, aktivitete konkrete që duheshin bërë që gjakmarrja të luftohej. Në fakt, ato ishin vetëm si farë të mbjella për një bimë e cila do t'jepte frytet më vonë dhe duket që më shumë fryte po jep tani për shkak se fara që t'japi frytet duhet të vdes, të mbyllet në tokë të vdes dhe pastaj ajo mund t'japi frytet më mbrapa. Edhe kjo është ajo që ka ndodhur. Ne morëm atë letër që pastori ju kishte në çantë, edhe arritëm ta kthenim në një fondacion që është pikërisht fondacioni jo gjakmarrjes po jetës. I ideuar në atë kohë, por i themeluar formalisht në vitin 2011, fondacioni ka bërë aktivitete të ndryshme për të qenë afër familjeve të cilat janë të ngujuara. Familje të cilat janë të ngujuara dhe atyre që janë në gjak, sepse në ngujim nuk është vetëm familja e cila është brenda mureve të shtëpisë, Personat e por e tjerë. ngujuar në një farë mënyre për brenda është edhe familja e cila duhet të marrë hak mbi familjen tjetër. Ne kemi në fokus të dyja palët, sepse duam të suportojmë ata si nga ana
fizike, materiale, financiare, por edhe nga ana psikologjike dhe shpirtërore, sepse këta njerëz mua më bekoi shumë zemrën një fjalë që Monsignor Angelo Massafra tha gjatë forumit akademik, dhe ishte që ne duhet i çarmatosim njerëzit në zemrën e tyre, në mendjen e tyre edhe në xhepat e tyre gjithashtu. Mm. Edhe të çarmatosësh në zemër dhe në mendje është gjëja e parë që duhet bërë. Sepse ata njerëz, nëse ata nuk janë të lirë brenda tyre, ata nuk mund të jenë të lirë edhe në fizikë, edhe në veprimet e tyre pastaj jashtë. Edhe kjo është ajo që fondacioni po bën dhe ka bërë këtë gjë përmes aktiviteteve të ndryshme, përmes projekteve të ndryshme. Për shembull, unë mund të përmend bashkëpunimin ton me organizata të ndryshme, të cilat kanë në fokus shoqërinë civile. Edhe një ndër fokuset e tyre është gjithashtu dhe gjakmarrja. Së bashku me këto organizata të ndryshme, ne kemi bërë një aliancë jo formale në fakt, edhe kemi quajtur Alianca për jetën. Jemi fokusuar tek familjet të cilat janë në gjakmarrje dhe jemi përpjekur të ngrem zërin ton për ta, sepse ata nuk kanë zë të fuqishëm. Kur ata vinë dhe kontaktojnë me ne, thonë na ndihmoni. Vetëm kaq është zëri tyre, pastaj neve ne ngarkohemi me atë përgjegjësi morale për ta çuar zërin më tej. Por ta çosh zërin vetëm është shumë pak, edhe është e vështirë, si thatë ju, për të dëgjuar atje ku duhet dëgjuar fort. Prandaj ne kemi bashkëpunuar edhe me këto organizata të tjera. Gjithashtu kemi pasur edhe projekte të ndryshme sociale. Për shembull, një nga projektet ka qenë të mbështesim në baza mujore me ushqime familjet, rreth 50 familje, dhe ky në fakt është edhe një nga aktivitetet që u bë në kuadër të projekt të dashurisë. 50 familje u ndihmuan me ndihmë ushqimore në ditën e parë të aktivitetit. Gjithashtu ka pas aktivitete për shembull me dentist. Ne kemi sjell me disa dentist, një grup dentistësh për fëmijët e ngujuar, mos gaboj. Jo vetëm fëmijët, por gjithë familjet e ngujuara, prindrit e tyre gjithashtu edhe aty ku baballarët edhe djemtë e rritur të familjeve kanë qenë brenda shtëpive, s'kan mundur të dalin nga familjet. Ne kemi shkuar aty, ata kanë pasur me vete pajisje për të dhënë këtë shërbim dentar falas në shtëpiat e tyre dhe ka qenë shumë ndihmës në fakt edhe familjet e kërkojnë prapë. Folëm për shoqërinë civile dhe bashkëpunimet që keni pasur. Ju besoni që duke rritur roli i shoqërisë civile, sa më shumë që të jenë aktor së bashku, do të arrijnë të luftojnë më së shumti këtë fenomen? E besojmë fort. Prandaj duke referuar edhe aliancës pro jetës që ka qenë shkodër, faktikisht kam ndjekur disa takime që janë mbajtur, por edhe takimit të sfundmit të konferencës me organizata jo qeveritare. E vërtet. Ne besojmë që nëse bëjmë të gjithë bashkë, ne mund të bëjmë atë gjë që një njëri vetëm nuk mund të bëjë. Mm. Pararësit tanë kanë thënë këtë gjë, luftëtarët tanë kanë thënë këtë gjë dhe kanë vërtetuar në fakt që mund t'ja dalim të gjithë bashkë. Edhe kjo është arsyeja pse ndër tëftuarit kryesor ka qenë drejtues të shoqatave që kanë në fokus njerëzit, edhe në forumin tonë, sepse ne duam që së bashku me ta, nëse ne kemi një fokus të projekteve në njërën anë, ata kanë një fokus nga ana sociale, për shembull, dikush tjetër ka një fokus nga ana mjekësore, dikush nga ana shpirtërore, nëse ne bëhemi bashkë, ne mund të vim në ndihmë atyre, por gjithashtu, nëse ne bëhemi bashkë, edhe shteti mund të na shohë si partner më të fort. Edhe më lejo të ndalem te kjo fjalë, sepse ne mendojmë që partneri më i fuqishëm në luftën tonë kundër gjakmarrjes është shteti. Në qoftë se të gjithë të treja pushtetet, si ai gjyqësor, ekzekutiv dhe legjislativ, në qoftë se ata bëhen bashkë me shoqatat të shoqërisë civile, me shoqatat që punojnë dhe janë më afër njerëzve, ky fenomen, më dëgjohet, do të ngelet të kaluarës. Sepse ka pasur vite të ndryshme të diktaturës, kur nuk ishte asnjë vrasje për gjakmarrje. Personalisht jam kundër diktaturës në të gjitha format. Por ama në atë kohë ka pasur për shkak të frikës ndaj shtetit. Pikërisht. Por ama kur mali bëhet i lartë dhe mund të bjerë mbi jetë njerëzish, atëherë grushti që i bie këtij mali do të bëhet edhe më i fortë. Prandaj ne mendojmë që shteti është partneri kryesor i joni në luftën tonë kundër gjakmarrjes. Edhe ne kemi shprehur vazhdimisht dhe dua ta shpreh edhe sot. Ne jemi të gatshëm për të bashkëpunuar me shtetin në të gjitha dimensionet, në të gjitha format, sepse në këtë mënyrë shteti mund të afrohet më shumë afër familjeve për të njohur realitetin e tyre. Sepse
për mua, kur dëgjoj statistika që paraqiten në për televizionet të ndryshme, dhën nga shteti në pozicionet të ndryshme, si në polici, Shpesher ka dhëna kundërgjitore, por gjithësit paktën për Shkodër ndim që janë rreth 80 familje, cilat vuajnë fenomenin e gjakmarrjes. Pikërisht, në momentin që ne dëgjojmë, statistika duket shumë i vogël. Pastaj më mbrapa, ku ne dëgjojmë që ndodhin vrasje, po themi, po sikur nuk ishin kaj shumë, pse po ndodhin kaj shumë vrasje? Do më thënë, ka një disbalanc mes statistikave dhe realitetit. Organizatat të cilat punojnë me këtë fenomen, kanë statistika më të sakta, mendoj. Gjithsesi, tek shteti duhet ndalem, sepse edhe gjatë konferencës mbajtur kanë qenë përfaqësues edhe bashkisë institucioneve tjera. Besoni që tashmë shteti do të jetë partneri juaj në kuadrët edhe të bashkëpunimit me organizatat tjera në rrugën për të luftuar këtë fenomen? Besoj. Në fakt, shefi kabinetit bashkisë na dha fjalën që do të merren nisma të ndryshme nga bashkia për t'ju ardhur në ndihmë këtij komuniteti. Edhe fjalë të thëna publikisht unë i besoj. Gjithashtu, fakti që janë shkodranë që po punojnë me shkodranë, kjo e bën më të besueshme nismën e tyre. Kur e them këtë gjë, nuk e përjashtoj veten time, edhe pse nuk jam nga Shkodra, unë jam e Shkodrës. Gjithë, jemi tani, Shkodrë. Jam e Shkodrës, po. Por të jetosh këtu, e kupton më mirë gravitetin e situatës, e kupton më mirë se sa e madhe dhe sa e gjërë është e shtrirë si fenomen, sepse nuk është i shtrirë vetëm, nuk mund të ta përcaktojmë vetëm tek numrit të statistikat, vetëm si kur një individ ishte. Në qëse do ta shikosh efektin që ka ky si fenomen në jetën e nënave, të fëmijëve, të burrave të ngujuar, ose të fëmijëve, qofshin ta edhe të pangujuar, qofshin ta që shkojnë në shkollë dhe janë të integruar disi në jetën sociale, efektet që ka lënë kjo plagë në jetën e tyre janë posuajse të pari parushme. Gjithsesi, ju keni një mision deri diku shumë të vështirë edhe për një shkak tjetër. 25 vite do ta cilësoja që nga vitet 90 deri në sot, shteti ka pasur disa iniciativa cilat nuk kanë mjaftuar për të mposhtur këtë fenomen kaq të rëndë siç është gjakmarrja. Besoni që do të arrini jo ta zhdukni, sepse ndoshta është fjalë e madhe, por të spaku të minimizohet një fenomen siç është gjakmarrja në territorin e qarkut të Shkodrës, por edhe në gjithë Shqipërinë, sepse nuk është fenomen vetëm i Shkodrës. Përgjithsisht është i shtrirë në veri të Shqipërisë. Ajo që është parë vitet e fundit, për shembull që nga momenti i vrasjes së pastor Dritan Projt për shkak të gjakmarrjes, un kam dëgjuar që parlamenti ta përmend fjalën gjakmarrje atë ditë. E përmendi opozita asaj kohe, sepse si përdoret shpesh opozita për të kapur qeverisjen, por filloi të përmendet një fenomen, sepse në qoftë se neve nuk e përmendim ekzistencën e tij, ai do të vazhdojë të gryhej nga brenda derisa të rrëzojë. Pas asaj kohë janë marrë nisma të ndryshme edhe nga krerë fetar për të nxitur shoqërinë që ky fenomen të ndaloj. Nëse kemi rastin e Monsinjor Masafës. Po, që shpalli shkishërimin atyre që vrasin për shkak të gjakmarrjes. Nëse ky fenomen, nëse secili aktor i shoqërisë civile në pozicionin e vet, edhe një individ i cili nuk ka një pozicion, nuk ka një status të lartë. Por do të bëj pjesën e tij, atëherë sigurisht që ky fenomen do të luftohet. Dua të përmend një nga nismat e ndërmarra, gjithashtu edhe një qendër ditore që është hapur për fëmijë që është titulluar Dritan Proj. Është një qendër ditore e cila ka në fokus fëmijët e ngujuar. Për t'i dhënë, sepse gjeneratat e reja që po vinë janë nën influencën e atyre të vjetrave. Edhe nëse ne i lëmë brenda këtij ambienti, është njësoj si inkubator që ajo do të nxjerrë atë që thith nga ajri që ka rreth rrotull vetes. Por nëse ne arrim që t'i nxjerrim këta fëmijë nga ai ambient për t'i dhënë një pamje ndryshe, për t'i dhënë një fjalë ndryshe, për t'i dhënë një suport, për t'i dhënë një këshill në mësimet e tij, atëherë ai do të shohë që ai mund të jetë ndryshe. Që bota rreth rrotullit të tij nuk është vetëm çfarë i thot babi ose gjyshi ose të afërmit e tij, por bota rreth rrotullit të tij ka libra gjithashtu, ka shkollë të lartë, ka pozicione drejtuese, ka aftësi dhe kapacitete për të sjellë ndryshimin. Ne mendojmë që ndryshimi madje mund të vijë edhe nga vetë ata fëmijë aty brenda tyre. Prandaj ne kemi në fokus shumë fëmijët,
Kjo qendër ditore do t'i japi këtyre fëmijëve suport si nga ana fizike, do mundohemi që t'i ndihmojmë ata për nevojat e tyre që kanë, por gjithashtu do kenë suport për mësimet e tyre, ata do të vinë nga shkolla, do të hanë një vakt ushqimi aty në qendër, do të ndihmojnë me mësimet që kanë për ditën tjetër edhe do të kenë kurse të ndryshme sociale për muzikë, për... Besoj edhe psikologjikisht është një mundësi shumë e mirë për ata fëmijë që t'jenë pranë këtyre qendrave. Pikërisht. Gjithsesi, për t'u ndalur ndoshta në atë që unë e quaj jo të parëndësishme, jo se e kam vendosur në fund kësaj bisede, por ai mesazhi që duhet shkojë drejt për drejt tek këta familje të cilat janë dhe vuajnë fenomenin e gjakmarrjes. Një mesazh që duhet i përcillet qoftë edhe nga kjo studio, nëse e marrim si tillë si pjesë e shoqërisë civile edhe rolin e medias, cili do të ishte mesazhi që do i përcillni? Asnjëri prej tyre nuk është vetëm. Është një thirrje që vjen nga njerëz që e kanë jetuar fenomenin e gjakmarrjes, njësoj si ata. Kur pastori ynë ishte i ngujuar, ne e pamë se sa i egër ishte ai fenomen dhe sa i egër ishin pasojat që ai la. Prandaj ne e ndjejmë se çfarë po jetojnë ata. Edhe ne premtojmë që do jemi zëri i tyre. Premtojmë që do bëjmë pjesën tonë si fondacion për t'i thënë jo gjakmarrjes, po jetës me të gjithë forcën dhe kapacitetet tona. Si kapacitetet njerëzore, fondacioni ka pjesë të vetën njerëz të cilët janë të formuar. Se cili për tyre do ngre zërin në dimensionet e tyre, në sferat influencës e tyre, për të bërë që ky fenomen, që ato familje, që se cila nuk do të flasë për fenomen, unë do të flasë për familje një nga një, që për të bërë maksimumin, që ata të mbështeten aty ku janë, edhe nëse është e mundur, me ndihmën e Zotit, të bëjnë që ata të dalin prej ngujimit. Më lejo të them edhe diçka, dita e tretë e takimit, ishte si një takim për mbyllës i gjithë këtij aktiviteti që u bë për prorin e dashurisë. Ishte një aktivitet që u mbajt në kinema, edhe ne ftuam të gjithë personat të cilët pastori ynë kishte miq edhe i njifte, edhe ata të cilët ai kishte influencuar për t'i dhënë një mesazh. Atë mesazh që pastori dha vazhdimisht me jetën e tij, jo vetëm me fjalët e tij ndërsa predikonte, por edhe me jetën e tij, që është dikush që i do dhe aji është Perëndia. Aji është një atë i mirë, ashtu si një atë toksore, do fëmijën e vete dhe kujdeset për të, kështu është edhe Perëndia, një atë që i do dhe kujdeset, ne kemi atë për kra. Besoj që është mesazhi më kuptim plot pikërisht për këta familje të cilat vuajnë nga gjakmarrja. Unë dua t'ju përgëzoj nismën tuaj, të mbështesim vazhdimisht pse jo edhe me mesazhe sensibilizuese ndaj fenomenit gjakmarrjes dhe më lejo t'ju falenderoj që ishe me ne në studio. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ka qenë kjo studio hapur për ditën e sotme. Mbyllim me një mesazh jo gjakmarrjes, po jetës, ndoshta mesazhi më kuptim plot për gjithë ato familje të cilat vuajnë nga gjakmarrja. Bashkë mirëpafshim.